Sot në mëngjes, 10:30, nuk e di sa që e ora. Sot në mëngjes më bie telefoni, do më në WhatsApp, më bie telefoni. Shikoj, ishte Niko Peleshi. E hap. Po Eli, çfarë bën? Hiç, i thash. Ku je? Në shtëpi? Foli pak një çik ti miku tim, tha. Marr telefonin unë e ve në vesh. E më thotë: "E më Renon, si të kam?" Mbeta unë ca sekonda. Mbeta ca sekonda. Normal, e ke parasysh se njeriu mbeta, thash, ore jam unë, jam unë, çfarë bëj? Tha, jam simpatizant. Po fola 7 minuta, ore, po këto që mbaj mend në përgjithësi. Jam simpatizanti i videove tende, tha. Tash unë e shaj atë nga familja, nga, është pas prap simpatizant. Nuk e di, domethënë. Gjithsesi, jam simpatizanti, më foli sikur më kishin shok për 30 vitesh. Ndoshta kanë këta aftësi këta, politikanët kanë një aftësi. Kupton o vlla, nuk e di. Po sinqerisht unë jam tip që nuk kam emocion. Jo emocion, po më zuri një këtu sikur u trullosa, sikur, nuk e di. Nejse, se tash i kupton o. Sa do të flas krye, të flas me kryeministrin, e kupton? Vrenoz, ja ku më ke. Ti me tënden je në rregull. Me nja dy lëvizje të lehta nga e vërteta, se unë kam edhe dëshmitar, s'isha vetëm kur u llafosëm. Por halli i madh është me ata çyrykët e tu, Vrenoz, që ishin lëshuar, jo donte ta blinte Rama, jo ia menderosi Vrenozi Ramës, jo ia përplasi derën në fytyrë e tërci-vërci. Tani që unë jam tifoz i videove të tua, këtë e dinë shokët e tu dhe të mitë. Nikua, Raqka, Pendavinji, që m'i lëvdove apo jo si njerëz. Po që unë nuk e dija që Nikua fliste me ty dhe që ishit edhe miq, këtë mos e dysho se e mora vesh vetëm dje. Po pinim kafe në Pogradec, më tregon videon e një çyryku atje, një Fidel Fidel, që mos e pyet ça dru me preje qe, dhe aty në ekran shikoj që e pëlqeje ti këtë tipin. Dhe i them Nikos, e mbështeska edhe Vrenozi këtë. E kështu u hap muhabeti yt kur më tregon Nikua që s'di për çfarë kishit folur me ty, e i them, po pse flet ti me Vrenozin? Flas, tha. Si jo flet, i thash. Si jo flet s'më ke thënë, po Ti e di që unë jam tifoz i videove të tij. Merre, merre, i thash, merre një herë në telefon e ma kalo po ta hapi. Më tha, Vrenoz, tha, unë jam në Pogradec. Për pak vi në Korçë. Për pak vi në Korçë, tha. Dhe duam, dua të pi një kafe, tha, në privatësi, pa kamera, pa gjë, tha, të dy bashkë. E ishta unë ca sekonda, i thash unë nuk bëhet. Po jo, tha se, po nuk bëhet, i thash. I thash, do me thënë, unë, me që po më fton kryeministri, i thash, për një kafe, e vlerësoj. E më mos fillo të tallesh, tha. Po jo, më i thash, e vlerësoj. Po unë nuk pi kafe nëpër kështu, thotë. Unë jam qytetar, i thash, dhe dera ime është e hapur, i thash, e shtëpisë. Jashtë nuk pi unë kafe. Tani, Që të jemi të saktë, unë të thashë, ore më takon ti mua, apo ke hall se të turret partia? E ti më the, unë hall se më turret partia? Unë jam i djathtë, po s'jam as anëtar partie, jam njeri i lirë. Dhe e vërtetë është, ishe i emocionuar, në siklet domethënë, dhe unë thashë, kam dëshirë të takoj, po s'dua të të vë në pozitë. Kështu që thashë, kafe pa kamera dhe pa asnjë lloj publiciteti, se tani jemi edhe në kohë zgjedhjesh, pi ti me mua? Dëgjo tha. Unë në shtëpi nuk të vi tani tha, do të vi pas 11 majit. Unë thash ti thesha pas 11 majit do të shpim në Pejë. Sakt, por që të jemi të sakt fare, ti më the derën e shtëpisë s'ia mbyll dot kryeministrit, po nuk e kam shtëpinë në gjendje të mirë. Dhe unë të thashë s'e kam fare problem unë gjendjen e shtëpisë se me aq sa i kam rënë Shqipërisë rrotull ç'nuk kam parë, po në shtëpi do të vij pa të pyetur pas 11 majit, se po erdha tani do më shohin, se s'kam si hy pa më parë e nuk të vë dot në pozitë. Kështu që do të të vij Vrenos, do të të vij dhe sa për pesën unë dakord me ty jam, se dhe unë atë po kërkoj. Pesën, vetëm pesën aty, ne pesa. Tha po, e kam dëshirë tha të vish në, kam dëshirë tha të vish dhe në podcasti im. Podcastin e kjo. Jo i thash unë, nuk u, nuk u mundem. Jo tamam. Jo tamam. Thash ore Vrenos, vjen ti në podcastin tim? Jo tani, thash, po pas zgjedhjeve. Nuk më kujtohet të më kesh thënë jo, po mbase këtë nuk e mbaj mend mirë. Ndërkohë që një analizë të zgjedhjeve do e bëjmë ne bashkë atje në podcastin tim. Besoje këtë. Do ndodhi kjo. Më tha dhe këtë. Më tha dëgjo më tha mua. Dëgjo më tha mua. Në qoftë se ti do ishe nga ana tonë, tha, nga ana e majtë, nga ana e majtë, tha, do të kisha, do të kisha futur në listën e mbyllur. E unë qesha, në listën e mbyllur në Korçë, unë qesha, e thashë, ore, po ku kam shkollë unë për deputet, o? Për deputet. Tha, se mos kanë këta, tha, shkollë më shumë, tha, sidomos ai Nallbati, tha, i, i Bilishtit. Ti the, ti the, ti më tha, je shumë më lartë se ata. Nëse më, më bëri komplimente e gjëra kështu, po nuk e di, jam shastisur të më fliste sikur më kishte shok. Sakt me një ndryshim të vockël. Nuk thashë po të ishe ti nga ana e majtë, po thashë po të isha unë në vend të atyre që e kanë bërë atë palolistën andej. Dhe unë e besoj këtë Vrenos. Besoj se jo vetëm ai që përmende ti, që është çyryk fare, po asnjë, as edhe një, jo në Korçë, po as në listën e mbyllur të Tiranës për mua nuk vlen sa ti. Si kundërshtar flas. Jo vetëm se ti je ky që je, një fytyrë dhe një linjë, bardhë e zi, po ke dhe një gjë ti që ata s'e kanë. S'je çyryk. Dhe sikur ata të kishin aftësinë tënde kritike, se të kam parë kur i kritikon e kur u bie për partinë e tyre, s'do ishin sot të zhytur në llumrat e kënetës Vrenos. Nuk e di, domethënë, kupton. Kam 12 vit që, që, që e shaj nëpër video, nëpër kështu, por kuptova këtë gjë, që derisa trokiti në dritaren e Vrenozit, ata po ndijnë diçka, kanë frikë. Prandaj në Korçë çfarë të bëj? Për shembull në Vlorë bëri me ato çupat edhe. Në në Korçë kush është? Në Korçë është Vrenozi, opozitari. Dhe. Opozitari e refuzovi Vrenozi. Tani e beson ti këtë Vrenoz? Unë nuk e besoj që ti e beson këtë. Nuk e besoj. Imagjinoni ju tani të dilte statusi aty Edi Rama jam në Korçë po pi kafe me Vrenozin. Hajde biri nenës. E kupton ti apo jo? E kupton çfarë bëhesh? E mbylli Rama? Jo, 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 s'kam mbyllur gjë unë. Unë sa e kam hapur me ty. Shyqyr që gjeta këtë linjë, se s'e dija unë që flisin me ty këta. Ne pesa më ke mua. Pas ta mbyll me ata të tut ne pesa, që jo ty, po as dreqit nuk i duen Dhe do të dalin si mos më keq nga kjo garë këtë herë, dhe këtë e di dhe ti, do të të vijnë në shtëpi me pesë trëndafila. Pesë trëndafila do të të vijë te dera e shtëpisë. Ma hap derën, s'ma hap derën, atë e di ti. Hajde Vrenoz. Tërë të mirat edhe e di ti si do dali kjo punë, po. S'të vë faj që nuk e thua.